gjaktotësia, maturia e institucioneve të shtetit shqiptar, për rastin konkret, duhet të jetë ekstreme, e theksoj ekstreme, sepse jemi në një situatë të ngatruar krize që nuk është vetëm rajonale, po është globale. Ta kuptojmë që Rusia në fund fundit është e përfshirë në një luftë, ka do të thënë kundër gjithë perëndimin dhe shtetet e antare të NATO-s, ka aleancën, ka shtetet e bashkuara të Amerikës, ka ndodhur shumë ngjarje, por ashtu si kundër ajo ka kundërbënjen, ka dhe gurët e saj për të lvizur ose asin në mëng në dorë, dhe kjo përplasje në nivele kaq të larta të geopolitikës rajonale dhe globale, na bën të mendojmë që dhe ne duhet të jemi shumë vigilent, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, sepse jemi objekt të theksoj i kësaj lufte. Jemi objekt për shumë arsye. Rasti që Shqipëria, në rastin e Ukrainës, u rreshtua si vend antar i NATO-s në mbështetje të gjithë veprimeve që mori bota perëndimore ndaj Rusisë, pa asnjë lloj lëkundje, por ndonjëherë dhe duke i tejkaluar pak vendin, rolin dhe kompetencat e saj, sigurisht që na bën objekt. Po ka dhe arsye të tjera që lidhen. Çfarë rasti i tejkaluam kompetencat apo edhe rolin që kemi? Ka shtete më të fuqishme e nderuar që mund të vënd sankcione dhe mund të kenë potencë përballë Rusisë. Ka vende të fuqishme të Europës dhe të NATO-s që mund ta bëjnë këtë. Ne si shtet antar i NATO-s dhe për pozicionin geostrategjik që kemi, duhet të marrim atë maturim, duhet të hedhim atë hap paralel me vendimet që merr komuniteti ndërkombëtar, bashkësia ndërkombëtare dhe kaq. Ne nuk mund të shkojmë më tej, sepse në fund fundit jemi një shtet i vogël, jemi një shtet me resurse shumë të kufizuara të forcave të armatosura, jemi një shtet pa mbrojtje bregdetare, jemi një shtet pa mbrojtje tokajër, jemi një shtet që nuk ngrëm dot në ajër një avion gjujsh bombardus, jemi një shtet me këtë strukturë ushtarake që e dim të gjithë, dhe hapin do të hedhim aq sa e kemi, fuqinë dhe takatin.